Një nga skandalet e radhës të qeverisë ishte edhe bursa e dështuar e blerjes së energjisë. Megjithëse janë shpenzuar miliona euro për ngritjen e saj, ku synoi që të blijej energji në bursë me çmimin e tregut, duke anashkaluar tregtarët abuziv, sërish ai sistem nuk funksionon. Ka dyshime të mëdha se gjithçka është bërë që keshi të veproj me letra, pasi në këtë mënyrë justifikon blerjen e energjisë me çmime jo të tregut, por ç'bën vet keshi dhe drejtori i saj Ergys Verdo për të rregulluar këtë sistem. Bën propagandë për të mbuluar këtë skandal. Propaganda përdoret gjërësisht nga Veterama, Zëvendësia dhe Epruria Direkte e Verdos Balluku. Do të shpenzohen të tjera para për të rregulluar këtë problematik. Por ato si janë paratë e Verdos Ballukut apo Ramës? Janë paratë e popullit që po vidhet dita ditës, natë dhe ditë, me apo pa shi. Sipas dokumenteve që disponon bolnews.pl, Korporata Elektroenergjetike Shqiptare ka hapur një tender promovimi. Objekti i kësaj procedure, sipas dokumentit, është shërbim në funksion të komunikimit, pra promovimit apo organizimit të eventeve apo me fjalë më të thjeshta propagandë atë që di të bëjë shumë mirë vetë qeveria, e cila ua ka injektuar edhe strukturave më poshtë bërjen e këtyre tenderave. Me krijimin e Agjencisë së Medias dhe Informimit, të gjithë drejtoritë marrin urdhra direkte me qëllim promovimin e punëve, ose më sakt mbulimin e skandaleve. Për këtë tender, sipas dokumenteve, keshi do të shpenzojë plot 140 milion lekë të vjetra, ose me TVSH rreth 140 mijë euro. Një shumë e madhe, sidomos në kohë krize siç e quan edhe Rama, apo në kulmin e skandalit të bursës së energjisë. Para pak ditësh, redaksia e bolnews.pl publikoi skandalin e bursës së blerjes së energjisë Alpex, e cila nisi operimin më datë 11 prill 2023.